që kur u miratua flamuri i Kosovës në Kuvendin e Republikës, kjo u bë në të njëjtën seancë kur u shpall pavarësia e Kosovës. Pra asnjë minimum diskutimi nuk pat, spotet demokraci, spotet as histori, po ke verse gjeografi. Dhe jo vetëm kaq, po u patë ndaluar ngjyra e kuqe, e zezë edhe shqiponja. Te ne kemi pasur revolt për këtë gjë. Unë edhe nëse edhe kësaj dite mendoj që ky flamuri i Skënderbeut, i Smalçemolit dhe i Adem Jashorit është i progresit madh historik.